Ethet e partneritetit publik-privat kanë kapur të gjitha ministrit e kabinetit të qeverisë Rama dhe tani është ajo e financave që deklaron një të tillë. Bëhet fjalë për tatimin mbi vlerën e shtuar, e cila do të jepet me koncesion në formën e partneritetit publik-privat për 10 vjet. Zëvendës ministre e financave Irena Beshiraj ka shpjeguar se koncesioni për të cilin do të ketë një garë të hapur, synon të përmirësoj procedurën e mbledhjes së tatimit. Vendimi për këtë koncesion sipas dikasterit të financave u ndërmor pas problemeve të hasura në aksionin kundër informalitetit, ku rezultoi vështirë të identifikohen transaksionet. Ajo që u vure në të gjithë periudhën e operacionit anti-informalitet dhe gjithë analizave tona të thelluara që dhe po vazhdojnë, është që në hapësirën tonë ekonomike kryen dy lloj transaksionesh bazë, nëse do t'i quaj kështu, transaksione biznes me biznes, të cilat deklarohen anë faturës tatimore dhe të cilat raportohen vetëm një herë në muaj në administratën tatimore. Që është vënë re, kemi shumë raste që kemi kupona që lëshohen të falsifikuar ose të ngjajshëm me kuponin tatimor, por që nuk janë të lëshuara nga kasa fiskale. Në mënyrë që të përmirësojnë gjithë këto, Ministria e Financave dëshiron që të ketë një platformë të lehtë teknologjike e cila mundëson transmetimin në kohë reale, jo vetëm të kuponit tatimor, pra jo vetëm të transakcioneve me pakicë, po ajo që është më e rëndësishme e transakcioneve me shumicë. Në një takim informal me gazetarët, Ministri Financave Shkëlqim Cani dhe Zëvëndës Ministre e Financave Irena Beshiraj kam bërë të ditura kushtet kryesore të këti koncensioni. Mësohet se kompania private do të kryoj një sistem elektronik me antës të cilës, do të grumbullojnë informacionet mbi shitje dhe blerjet në kohën reale, duke gjurmuar produktin nga pika importit deri te konsumi final, duke identifikuar në këtë mënyrë abuzimet me të vëshën. Si pas Ministrisë së Financave, vlera investimit do të jetë 9.57 milion euro, ndërsa kostoja vjetore operimit logaritet 8.2 milion euro. Nëse të ardhurat nga TVSH-ja do të rriten mbi 11% në vit, atëherë privati do të përfitoj një pjesë të këtyre të ardhurave, që do të ndahen me shtetin si pas një formule të caktuar. Por nëse nuk i përmbush objektivat, buxheti i shtetit duhet i paguaj asaj 1/10 e shpenzimeve. Sistemi përmirësimi të mbledhjes së TVSH-s është një propozim i pakërkuar nga qeveria, i bërë nga kompania M-Post në vitin 2014. Aktualisht ardhurat nga TVSH e brëndshme, e cila mblidhet nga tatimet, janë rreth 30 miliard lek. Kjo do të thotë se për të marrë pagesë, koncesionari privat duhet të rrisë ato mbi 33.3 miliard në vitin pasardhës.